Dhe prej ati momenti, pra që prej rreth 2 muaj më parë, ka qenë një periudhë konsolidimi intensiv në gjitha nivellet, dhe sot do diskutojmë, si që shprej edhe në fillim, e curin e deri tashme, si zhvillimet si dhe gjendjen e klubit. Ndërkohë lejoni të përmend disa nga vlerat dhe motivet, si të thuash, që na shtyn të merremi me sport dhe të bëhemi pronar të klubit. Gjithnjë duke ju referuar edhe porosive të vetë Zotit Lazim Destani, dua të them se ne kemi një rrugë shumë të gjatë përpara, në cilë do ndajmë eksperiencat dhe qëllimet me një pikfillim të përbashkët. Me sportin na bashkojmë vlerat shumëta, të tila si që janë pasioni për qenë çdo ditë e më të mirë, bindjen se faktori njeri është ai që bën ndryshimin në një organizatë, dhe integrimin e kulturave të ndryshme. Ata u parashtruan shumë qartë edhe nga Zoti Destani që në fillim, në cilësinë e tij prej pronari, ndaj menaxhmentit dhe aktorëve kyç. Dhe gjitha këto mbazohen mbi principe dhe vlera siç është fair play, por para së gjithash në plane afatgjate e të qëndrueshme. Kështu vëmendja jonë për momentin si pronar nuk është ndaj themi në numërimin e golave pas çdo ndeshje apo të pikëve, por në platformën që do ndërtohet dhe që do shërbej si shembull referimi për sportin lokal, por edhe rajonal, do të thosh. Dhe mbi të njëjtat principe, ne konsiderojmë se klubet futbolistike në përgjithësi dhe shkëndija nuk janë vetëm organizata sporti, por po ashtu edhe forcat fuqishme, solidariteti, integrimi dhe kohezioni shoqëror. Prandaj dhe shfrytëzoj rastin edhe njëherë në emër të kryesisë, në emër të gjithë bashkëpunëtorëve të afërt, me të cilët ne edhe ashtu që di muajt e fundit jemi tu vepruar bashkë, të falenderojmë ndaj pronarit të klubit, Zotit Lazim Destani, radhë parë, por edhe ndaj sponsorit tonë general për besimin e dhënë. Si që e ceka edhe më parë, dhe më thënë është një besim që në është dhënë neve, mirë po njëkohësisht edhe është një përgjegjësi e madhe. Dhe do të mundohemi me përgjegjësinë më të madhe të mundshme të arsitojmë këtë besim të dhënë. Unë nuk do të shahi shumë në atë aspektin sportiv, për shkak se këtu kemi njerëz shumë kompetentë se unë. Unë kisha dëshirë thjesht vetëm të bëj një rezime të shkurt të vetë faktit që ne kemi filluar 2-3 ditë para kampionatit. Gjendja e klubit në atë kohë ishte e mirërueshme. Siç e dini, pa ekip, pa lojtarë, më thënë, pa kryesi, pa një udhëtësi aktuale, dhe 3 ditë para kampionatit, që ceka dhe me të vërtet edhe pa mundësi për të startu ashtu si shkërkonte dhe vetë federata. Një ndër pikat kryesore tonat ishe në fillim të gjejmë një ekip të konsolidojmë një ekip të fuqishme me një staf të mirë teknik dhe mendoj se kjo me të vërtet ja kemi arriti qëllimi, vetë fakti se pas disa javësh pune të stafi teknik me lojtarët, edhe pse ndoshta dikush ka pritur rezultate shumë të mëdha, unë me krenëri mund të them se kanë dhënë maksimumin dhe kanë mund të arrinë atë përparësinë që kanë pas tjerët ndaj neve, ato 5-6 javë të përgatitjeve, e kanë arritë ta mbrinë me një sukses mjaft të madh, ashtu siç e vlerësojmë ne vetë. First of all, I want to say thank you again. Thank you again to Ecolog and to Family Destani to give us all here the possibility to run the football club Shkëndija. 2 months of hard work is behind us, and today is the day we can explain that Shkëndija will stand for his own. We will have always our main sponsor, Ecolog, behind us, but we will be our own entity. In these 2 months, I learned to know a lot of good people. I learned to know an enterprise here, what gave us everything, everything to start developing the club. Работата за овие 2 месеци и резултатите не сум јас што тие ќе ги оценува, тоа сте вие, тоа е раководството. Секогаш, како што се вели во животот, све е релативна работа
Ја мислам дека и овие резултати можеби се релативни, можеме да видиме задоволни, секојаш може да биде задоволен, али секојаш може и по-добро да биде. Мене ми е чест и јас сум горд, што сакам тоа да го истакнам, што тренирам вакви фудбалери како што се фудбалерите на Шкендија. Сум работел во многу клубови во Македонија и во странство. Можам со сигурност да тврдам дека овакви професионалци, овакви дисциплинирани и одговорни фудбалери до сега не сум тренирал. Гледајќи ги, имам чувство да на треник може би не им потребен тренер, затоа што многу добро си ги исполнуваат оние задачи што мислам дека и на нив им се познат. Тимот како тим секогаш може да биде да се надградува. Селекцијата, како што реков и пред малку, е процес. Ке гледаме на најкраток, најбрз начин да дојдеме до резултати кои во овој момент мислам дека можам да кажам наша цел излегување во Европа. А ако биде нешто повисоко, тоа ќе биде уште подобро. Не треба да забораваме и сигурно дека и вие добро знаете дека Шкендија земавме два дена пред почеток на првенство. Може би ова е едно ново искуство и за мене, затоа што никогаш не сум земал екипа да не сум ја подготвувал. И во ова насока сакам да искажам едно огромно задоволство и благодарност до раководството, до спортскиот директор, до спортскиот дел, каде што на најбрз и најкраток може начин земавме многу квалитетни фудбалери кои во тој момент беа слободни. Sinqerisht ta them, un nuk kam pasur rastin, domethënë në emrin tim personal dhe në emër të ekipit i falenderohem domethënë familjes Destani për mundësinë që na ka dhënë dhe edhe ekologut në përgjithësi si sponsor general. Do e them kështu hapta se është për ne si futbolist domethënë është një privilegj gjendemi në këtë mes. Mirë po njëkohësisht është edhe përgjithësi e madhe pasi që ju i pat paka shumë pritjet e ekipit edhe të kryetarit edhe sponsorit në përgjithësi, dhe me thonë se dhe kërkohet nga ne shumë punë për t'ja arritur qëllimit. Par ata që kemi arritur dhe një tani, besoni se përgjithësin dhe me thonë që kanë pasur këta njerës për t'a organizuar klubin që nga fillimi dhe rrimit tani, ka qenë përgjithësi po ashtu edhe jona, pasi që normalisht ne i dim pritjet edhe kërkesat e tifozve tanë, veçanërisht ata e duan gjithmonë suksesin, shiqyrë Zotit edhe ne jemi pre atyre që gjithmonë duam të fitojmë, mirë po fillimi ka qenë me të vërtet shumë i zorshëm, duke marë parasysh se të gjithë lojtarët u mblodhëm për një herë kështu edhe për një herë nga ne u kërkuam një përgjithësi për të fituar në ndeshjet cilët ndodhen që në fillim të ishin shumë të rënda. Dhe kështu unë do jem shumë objektiv dhe me thonë nga ajo që arritëm, kam qenë shumë i kënaqur nga rezultatet e para, duke mos e vënë parasysh dhe me thonë ndeshjen e parë, ajo që më ka zhgënjyer një çik, do them, nga ajo që kam pritur dhe tani është ndeshja e humbur në manastir, kurse për të tjerat jam i kënaqur nga ajo se kemi luajtur me ekipe mjaft serioze në fillim dhe kemi arritur që nga të gjitha ata mos dalim të humbur.